E ajo që ka diçka të re, e tashmë ka më duket një javë ose pak më tepër që ka promovuar edhe klipin e saj më të ri, gjithashtu nuk po ndalet, po vazhdon të punojë dhe cilë këngë të reja për juve është Beatrix Ramosa i mirë se erdhe e dashur. Përshëndetje, ju falenderoj shumë për ftesën. Mirë se ke ardhë. Tregova më duket nuk e gabova shumë datën e klipit. Jo, ka ashtu një javë ose 8 ditë ka që është lançuar klipi më i ri, Qyshki Qef. Është një këngë që unë e kam shumë për zemër, se paka shumë është stili, më shumë ku e gjej vetën, dhe më thënë pas gjithë tyre viteve, se unë kam fillu shumë e vogël, 16 vjeqe karrierën, edhe kam eksperimentu shumë, edhe tani e kam gjithë vetën shumë mirë. Na trego pak për këngën, bashkëpunëtor të këngës, qka është ajo që në cilën e ka gjithë vetën Beatrix, është teksti, është muzika, është klipi? Atër për këngën kam bashkëpunuar bitin e ka bo Luro, melodin Seveni, Mixmaster, Big Bang Beats, Redbox Entertainment, tekstin Gjiko, kam po gjithë një pun të mrekullushme, për videon kam punuar me Providon, edhe nuk e di, jam shumë e fatë që kam pas mundësin të punoj me gjithë këta artistat mrekullushëm, edhe e kam gjithë shumë vetën edhe në muzikë edhe në tekst. Më pëlqen shumë. Në përgjësit ka pëlqy. Po, e kam kënduar me shumë dashuri dhe drejt tani gjitha mesajet që kam marrë dhe shumë njerës të tjere kanë gjithur shumë vetën këngë dhe është gjëja me lumtur për një artiste. Pa dyshim që po. Po thonë që Beatrix a vetën e ka gjithur edhe në Zhyrën e Flokëve. Është pëlqy shumë edhe është komentu, kom pas rastë me pa në përjetë sociali, në për Facebook, komentet të këti në Facebook edhe në Instagram, për në Zhyrën e Flokëve komplimentu shumë. Shumë pas shumë kohësh, i kam bajtë gjithmonë naturalë, është era parë që i lyej, dhe thashtë dhe një ndryshim të vogël, jam edhe 20 vjeqe. Po të shkonë shumë, a ta shojmë edhe një herë zbashku për gjithë shikuesit këngën, klipin më tri, ma ndër i këthejemi, folim edhe për klipet të në të armen. Uroj që t'ju pëlqej gjithve që po në ndjekin. Beatrixi ka qenë edhe mbretëresha e Hollandës. E kujtë ka qenë kjo ide që në pamje të klipit tjene dhe ato pjesë të mbretëreshës? E kam një lidhje shumë të veçantë me mbretëreshën e Hollandës. Gjithmonë që e vogël, kur kam lindë, kam një në Hollandë, do me thënë, edhe prindrit kanë pas qef që të ma venin emrin e mbretëreshës. Edhe me kalimin e kohës, kur jam rritë, gjithmonë më ka ardhë nga mbrapa historie e sajtë. Edhe, kur po bënim i ditë e klipit, isha një natë të komnejt diri vonë, shumë vësh të menu që ka me bo, edhe në moment nuk e di pëse mërët një ide, sash, kontrolloj njerë për mbretëreshën e Hollandës. Edhe ishin të pamje para shumë vitesh New York, edhe ishin këshu bardhëzi. Adin, bash ato pamje që kërë është ku në koha në televizor, që në ku në bardhëzi filmat të krejt, edhe e ku në pa, dhe ju më dashuru shumë edhe ju ku më thonë aty në të klipit, me njerë i du që të skena gjithë që ishë në klip, se i kam shumë për zemë. Beatrix e lindur në Hollandë, tregove për tashë e sa vite jeton në Tiranë. Andaj edhe nuk të kemi pas shumë shpesh në për emisionë, gjithë mund duke u të, po shumë i se ke gjithë kone dhe kjo artë. Tregona pak për Tiranën, për jetën atje, a kishe mujtë me artë në Kosovë me jetu? Unë, ma përpara kam jetu disa vjetë në Prishtinë, edhe tani po bënë 6 vite që jetoj në Tiranë, do me thonë. Kam baru liceun artistik për kanto klasike, edhe këtë vit e kam bo pushim, se kam baru vjet, e bëra pushim nga që isha në Gjermani, edhe për karrierë pak, edhe kam pas disa oferta shumë të mira, kam pas mundësin me qenë disa studio shumë të mdha, edhe ka qenë shumë big për mu, edhe kam pas ofertë për një film atje, për që duajt këthesha pa tjetër këto edhe nuk arrita do të realizoja, për që nuk është të thënë se mbaroj me kaqë.
Se vjet kam plan të vazhdoj shkollën e lartë, me që këtë vit e bona pushim, kam punu shumë për karrierë, kam për muzikë, për gjitha edhe... jetoj me mamin me vllajin në Tiranë, jeta më pëlqen shumë, edhe Prishtinën e du shumë, sa rvi këtu knaqem. E kam edhe shoqërinë këtu edhe... Kam shoqëri gjitha ndej, se jam shumë e shoqërushme, po... Më pëlqenë të dyja, nuk e ndaj. Okay. Atë ndalimi pak të kë Vera, si ishte kjo Verë për ty, të regovaj që shumë punë, mandej për pos klipit, ke pas angazhimet tjera me të lati e marë? Këtë Verë, edhe do më thënë gjatë gjithë vitit, ma shumë ja u kam kushtu punës në studio, kam punu shumë këngë të ndryshme, edhe nuk i kam lënë shumë hapsirë koncerteve, kam qenë disa koncerte në Kosovë edhe në Shqipëri, Break That, po duke i më rëndësishme puna në studio, nga që kër isha në Gjermani, humba një kohë edhe nuk sola si gjo për fansat dhe publikut, edhe mendova që më mirë të punoj, që tani do më thënë klipi, do më thënë i fundit tani është që shki qef, edhe në vazhdim direkt do dalin a pasha dhe tjerat, që gjatë këti viti që kam punu të publikohen. Qka tjetër pas që shki qef do të presim, do të ketë, do të vazhdojnë me ritëm të njëjtë këngë, do të jenë solo prej Beatrixit, bashkëpunime, ju jeni familje ma dhe këngëtorësh. E dhe bojuni bashkë me Argentinën, Angelinën, Albanin, e të, sa shumë. Atëherë, unë, se që thash edhe ma herët, kam eksperimentu shumë muzikë dhe e kam gjithë vetën shumë, jam ma tipi butë, ma soul, jazz, pak nështë R&B, kështu. Nështë ta mundem në i kongë pak ma me rritëm, pak, po duke që ndru prapë në stilin tim. S'kam qefë ndryshoj, është kjo që e dua, edhe... Normal. Kam facat e mi që më pështesin edhe e kanë qefë. Pas taj për bashkëpunim, gjithmonë është diskutu shumë edhe në gjdo emision që kemi qenë, në pysin gjithmonë, po bashkëpunimi kur... Në një të ardhme besoj që do e kemi një bashkëpunim, po që nuk është akoma në planet e afërt. Me Albanin gjithë më kanë thonë, po ai tani sa po ka filluar karrierën dhe ka nevoj njerë, ka qef të tregoj njerë sa i talentuar, është shumë i talentuar. Ju se kam vla, sincerisht, po është shumë artist, ndryshë nga gjithë një në familje, është ai kur këndon shpe, unë me Angelinën, Argentinën, gjithëve në mbushën sytë me lotë, ai që jep shpirt, është... Jam shumë e lumtur që e kam vlla. Të jesh një familje muzikantësh, muzikantësh të mirë, po flasim. Normalisht që edhe për ty edhe Albanin, do shta ka qenë më e lehtë të hynin në këtë botën e muzikës, cilat kanë qenë fjallë të Argentina ka pak vite më për para që është, në ndej edhe Albëria, cilat kanë qenë këshillat apo fjallë të tyre që ju kanë thonë. E, kjo ju pra t'ju në muzikë. E kemi pas shumë të letë në krasim, se normal nuk është e letë të fillosh një karrierë, se gjithmonë artistat e rinë kanë më të vështirë, edhe neve kemi pas fatë që kemi teze Albërien, e pastaj Argentina, kemi dalë gjithë këshumë e rrallë, edhe këshilla pa fundë normal, edhe najerë kur mërzit, është këshu kur të thonë, kujtonë të si e kanë me të keqë, po gjithë mund delë mirë, tezja kur në thotë, mos këtonë, mos atonë, kujdes kështu, kujdes ashtu, edhe jemi shumë e faqë që e kemi njëri tjetërit, se për shdoj gjë, silet, apo kuptonë, thonë në mokë shumë ashtu, edhe është shumë nice me pas një familje që shtu, shumë. A ka plane për ndo një album të ri? Album nuk është se e kam, me thonë, kështu e kam plan, e kemi diskutu shumë me mamin që me në gjënë, po, ndoshta po, paka shumë do bini album shumë të veçan nga gjithë tjerët, shumë ndryshe, kam qef të njofen publiku atë pjesën tim artistike, më ndryshe, s'kam qef të ndryshoj, I like being different. Okej, në që fëse flasim pak edhe për këngëtar tjerë. Zëdet, se do mësë gjatë kësaj sezonet verës, kemi po emra shumë tri, ftyra treja që ka ndalë me këngë.
ai pëlqejn Beatrixit, këngëtar të ri, ose këngëtar që tashmë kanë sa vite në skenë, përgjithsi, a kemi këngëtar të mirë? Kemi shumë, po nëherë, do më thonë, unë i mbështet shumë. Këtë verë më kanë pëlqy shumë Dafina, me Ledrin, ne se këta kanë ko, normal, po Enca, e kam i ke shumë të mirë, Dino i grupit Burn, nuk e është shumë i talentum. Po më kujtohet në artist të ri për momentin, pa ka shumë jam e ri për vete. Albani. Ne, sa Albani po, Albani ka pas shumë fatë, shumë fatë edhe... vjen mirë që publiku e kam bështet shumë, publiku e dalon kush bën edhe kush s'bën. Okay. Se najherë ndodh që thu, like, më bështesin, ka njerës që kanë shumë që të këndojnë, po... Nuk është se jetën shumë. Po. Ok, atë krasun pak Tiranën edhe Prishtinën, ose tipin e Beatrixit, jeta e natës më mirë në Tiranë, apo në Prishtinë? Kjo shpytje shumë e thjeshtë. Unë më pëlqen jeta natës në Tiranë, po ndryshoj unë vetë si person. Tiranë për shembull, kur dalë, nuk është e dalë në për discos, në për klabe. Po shkoj, është një lokal ku luhet paka shumë rock alternative, kështu. Këndon e Ugent Bushpepa, edhe aty jam gjithmonë kur dalë fundjava, shkoj atje, se më pëlqen shumë. Ndërsa, pas të në Prishtinë, e adhura jetën e natës, më pëlqen shumë, se ka ma shumë hip-hop R&B, kështu. Më pëlqen. Beatrix, duket që kuptova që të pëlqen pak roku. Po. Ha? Edhe ne kemi këtu në studio një kolegë time, në Shloriku, që pëlqen shumë rokun. Po. Edhe që gëzohet shumë kur ka misafir që e ndajnë të njëjtin mendime. Po. Oh. Kështu që e di që ka ndo një pytje interesante tash. Jo pytje, por unë po pres komente edhe plane. Qka ka Beatrix të gatshme ose që e ka mendu që mundet me bo një kontribut për muzikën rock. Sepse zakonisht këngëtarët e reja, e që duken mirë, rockun e përjashtojnë gjithmonë. Pse ti jo? Ai, jam rrit paka shumë me këtë muzikë dhe një pjesë e imi, I'm like deep inside, brënda me, I'm a rockstar. E kam shumë qef, po edhe ndoshta mund të bëj diçka. Cilat prej zhanxheve të rockut pëlqejnë ose mendon që mund të bësh diçka të mirë? I kam shumë qef gjitha, po ndoshta mund të bëj diçka ndërthurur veçantë. Ose ndonjë bashkëpunim me ndonjë prej rock grupeve në Kosovë, në Shqipëni? Ndoshta edhe po. Pra po më duket që nuk është se e ke menduar shumë, por vetëm me ndjenjë që... Ideja që këtu në paka shumë Shqipëri edhe në Kosovë nuk është se... Nuk përkrahet rock muzika, me gjithatë ka njerë që e duan. Po unë kur bëj muzikë në Tiranë, sepse jam mire më shumë me live shows, edhe gjithmonë paka shumë të kjo rrymë betem, se është ndryshe, do më thënë, në për lokale atje gjotë ma shumë rock. Po, pas taj që ditresht, kur nëzirën për shembul kongës edhe qka nuk është se i mbështesin shumë edhe më vjen shumë gjënaf, se është shumë gjithë bukur. Hajde jepe kontributin tënë për rockun. Ku me bëtë qka. Diska të mirë. Nisë kam dyshim që do të bësh diska të mirë, sepse ke të reguar edhe me këngën e fundit që është pëlqyer mjaft mirë, dhe unë s'kam dyshim që edhe diçka nga Roku, nga Beatrix do të vi shumë e mirë. Faleminderit. Shumë suksese. Shumë faleminderit. Edhe pa dyshim që nuk mund ta përfundojmë këtë intervistë pa fol pak edhe për pushimet. Po. A ishe në pushime diku, planifikon të shkosh? Pushime kam bërë pushime, po jo, domethënë shumë ditore, kam qenë me nga maksimumi një javë. Për shembull, e fillova në Rugovë me shoqërinë. Pastaj nga atje kemi ikë në Jalë edhe në Himar disa ditë. Atje kam qenë me familjen, me mamin, vllajin edhe një mikesh të mamit. I përshëndes shumë se janë duke më ndjekur. Edhe plazh kam bua atje, domethënë. Pastaj këto ditë s'kam pas më kohë hiç se isha duke gjuru klipin. Edhe, do më thënë, plan kam prapë,
do ikim me shoqen time Encën edhe me vllajën. Do ikim edhe disa ditë plazh, po se kemi vendos akoma vendin se ku do ikim. Okej. Okay. Në rëndësi nuk pas kem bit pa pushime. Jo, kam pushu, disa ditë ike, po. Ike marr. Okej. Okay. Beatrix, faleminderit shumë. E di që ke ardhë prej Tiranës edhe na vjen shumë mirë, personalisht po vjen shumë mirë se ishe këtu. Suksese, një përshëndetje për gjithë familjen tënde që po na shohin tash. Shumë faleminderit, përshëndes familjen, fansat, se më kanë shkujt shumë në rrjetet sociale. Ju falenderoj për mbështetjen gjithve. Nuk do ju zgënjej kurrë. Faleminderit, një herë dashur, suksese. Faleminderit shumë.